gjithë duam të flem pak më shumë në mëngjes. E më pas nxitojmë të fitojmë kohën e humbur. Duhet të jesh praktik, ti bësh gjërat shpejt. Ndaj kam nevojë për ndihmë nga një mike e besuar. Bombula e gazit Elka është praktike, nuk mban aromë gjatë përdorimit dhe zgjat jashtëzakonisht shumë. Por mbi të gjitha, është certifikuar për sigurinë sipas standardit ndërkombëtar TÜV. Prandaj unë e përdor çdo ditë. Elka, cilësi pranimsh.